veshja e bërë me fuqi apo shtetet jo me kodin penal. Unë nuk po them veshje me NATO. Dhe një fjalë, të fundit, domethënë për ta për të plotësuar këtë që thotë. Komplementuar për ta plotësuar këtë që po themi. Nocioni shtetit ç'bën nocionin e dimensionit shpirtëror të një komuniteti. Nuk po flasim për një shtet shpirtëror. Po flasim për një shtet gjeopolitik tashmë. Projekti është për një shtet brenda shtetit, nuk është fjala për për të mbështetur dimensionin shpirtëror të jetës një komuniteti fetar. Po, po. Ka që thjesht është. Në më shtetin e frymës fetare ata mund ta kenë sot. Po, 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 po. Zoti Osmani, tham pak më parë që Rama në OKB është takuar edhe me Erdogan dhe madje pjesë e bisedës ka qenë edhe krijimi i këtij shteti të ri sovran të urdhrit Bektashimve. Dhe është folur shumë që prapa të gjithës kësaj qëndron edhe Erdogani. Është e vërtet? Është pro apo është kundër kësaj nisme? Unë nuk e di se çfarë ka diskutuar Rama. Ju thatë pak më parë, kur ishim pjesën e parë, që me këtë që ka bërë, Rama ka dhënë një mesazh. Edhe për Erdoganin ka mesazh, edhe për Vučićin. Ka dhënë shumë mesazhe, edhe unë i qëndroj kësaj. Mendimi im është që Rama i ka thënë Erdoganit me këtë lëvizje, njëri nga mesazhet e rëndësishëm që është që mua nuk më lën Amerikanët që ti të kesh pushtet politik mbi muslimanët e Shqipërisë, gjë që e ke treguar her pas here me tentativën për të marrë në kontrol komunitetin musliman shqiptar. Pra, Rama i thot Erdoganit që shiko, ne këta muslimanët që do t'i kontrollosh ti, janë muslimanët e këqij, sepse muslimanët e mirë janë ata që përfaqësohen nga Babamondi, dhe nga shteti sovran Bektashi. Ky është mesazhi thonë? Një nga mesazhet është ky. Pra, okay. Erdogani do të luajë gjeopolitikisht në Ballkan me muslimanët, me pjesën e muslimanëve sunit, pjesë e cilëve ai është. Dhe një nga mesazhet që Rama i jep Erdoganit është që këta muslimanët që don ti kontrollosh janë pjesa të cilët unë nuk jap dot garanci për ta, sepse muslimanët e mirë janë ata me qeleshe jeshile dhe me pasaport jeshile që do të bëjnë një shtet për ata. Okej, okay, po mesazhin e Vučićit. Për Vučićin dhe për qarqet e tjera në jug të Shqipërisë janë mesazhi i qartë që këtu në Shqipëri do të krijojmë precedent për të krijuar mundësinë që entitetet e tjera religjioze, ndoshta ortodoksët, ndoshta dhe entitetet tjera religjioze, të kërkojnë, të krijojnë mundësin, të kenë hapsirë, që të krijojnë një derë nga ku të kërkojnë shkëputjen nga Shqipëria. Për shembull, jugu i Shqipërisë, ato ortodoksët e jugut Shqipërisë, të pasionuar pas Fredi Pelerit dhe ideve të Fredi Pelerit, mund të kërkojnë të shkëputen nga territor. Mos e krijojmë këtë paralel. Jo, jo, pse mos ta krijojmë? Jo, pse mos ta krijojmë? Se ka krijuar ata vetë kanë thënë do krijojnë shkëputjet e bashkësisë të komunave se bashkësitin, krijojnë precedentin. Krijojnë precedentin ai. Jo, jo, fjalia juaj, ortodoksët e jugut. Ortodoksët e jugut të cilët kanë rënë të cilët jo, në rjetën e Fredi Pelerit, i cili ka synim greqizimin e jugut të Shqipërisë. Se është ashtu? Sa shkëputje mund të kërkojnë nga ata të krijojnë shtetin e tyre sovran? Po, po, kanë hedhë në rjetë, shkoni lexoni rjetin, ne himariotët, thot, duhet kemi edhe ne një shtetonin, thot, sepse kemi në gjasi, thot, me poplin shqiptar, thot, po kemi specifika tona dhe qanta. Ka të marë sa dhe duash që e thonë këtë gjë, ndërko që, nuk përfajsojnë të gjithë. Teza për bashkësit të komunave. Shumë e rrezikshme njëksimi i asaj që dha ju, i ortodoksëve të jugut, me një emër personazhi cili do qoftë ky. Jo, se kam pasur emri personazhit është vendosur nga pa u menduar mirë, por e drejta ndërkombëtare zoti Evangjeli na tregon që precedenti në këtë rast është jo, mos shkojmë deri aty, është e thjeshtë. Është precedenti se kushtetuta ndryshon. Në rast se kushtetuta ndryshon, nuk do ndryshon. Po hapet një derë shumë e madhe, jam fort të shpjegoj nga pikpamja teknikës legjislative. Në rast se kushtetuta ndryshon, nuk mund të ndryshoj me emër që unë në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë përveç 28 km2 do jap Bektashinëve të Babamondit 37 km2, ku diun sa më shumë. Ka që kjo është 11 hektar. Po çon si ka? 27 ka shku. Nuk mundet kushtetuta. Kushtetuta do jetë në parimin e përgjithshëm që
të lejoj krijimin e një fenomeni të tillë, patjetër që do krijojë të tjerë, patjetër që do krijojë edhe katmarr. Pastaj do të tjerë nuk mund të refuzosh, nuk mund të refuzosh çirin e ministrit. Precedenti është. Është një rrezikshëm në këtë rast. Po mirë, nëse marrim parasysh faktin, nëse kjo realizohet sunitësi si Haxhi Qamili, për shembull besimtarët që kanë besim ke firrjet e Haxhi Qamilit, mund të kërkojnë një shtet sunit, Tirana, Peqini, Elbasani, Durrës. Enklav sunite me kalifat, me shtet i cili drejtohet nga një lider musliman që e ka udhëheqës shpirtëror presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Ja urdhëroj, ja ku jem. Ja presidenti që ta bëri analizën. Gjysma Shqipërisë me sunitë. Tirana, Durrësi, Elbasani, Kavaja, Peqini. Ne e kemi shpirtin në Stamboll, ke presidenti turk. Nuk e njohin katolikët Republikën e Vatikanit dhe kanë juridiksionin. Jugu i Shqipërisë, një pjesë e jugut Shqipërisë kalon me Greqinë, pensionet për i shpërndajnë akoma, Rama i rregulloi punët me Miçotaqesin, pavarësisht se u bë skeçi me Belerin, Beleri u bë eurodeputet, shkoi atje donte të merrte Himarën sepse nga 15% donte ta çonte 20% që të marrin ato kushtet e veçanta të quajturit minoritet, të vendoste nga llogaraja deri në qafbot flamurin grek dhe këto janë precedente të rrezikshëm ndaj kryeministrit të Shqipërisë, pavarësisht notave të humorit që unë i pëlqej apo që u dhan, sepse duhet ta relaksojmë ne popullin që na dëgjon, që ti themi edhe mos e merrni seriozisht, por kryeministri ka konsumuar tashmë aktin e tradhisë kombëtare. E ka konsumuar aktin e nxitjes urrëties dhe nxitjes për çarjen dhe ndarjen territoriale dhe prekjen e integritetit territorial të Republikës së Shqipërisë. Mirë, tani, edhe sikur kjo të realizohet, edhe të marri okay nga parlamenti shqiptar se do duhet kalojë në parlament. Më fal, ju nuk ju drejtohem me pyetje, por pyetja ishte për panelin. Çfarë i ndalon sunitët e prekur sot nga kjo deklaratë? Kur ama thotë, çfarë i ndalon ata që në Shqipërinë e Mesme të krijojnë një shtet pavarur?